Rusia ka në plan që të njësë shqitin e gazit vetëm në këmbim të rublës për shtetet jo misore. Vendimi u bë publik nga vetë presidenti Vladimir Putin, kjo shqiet si kundrë përgjigje për ngrirjen e aseteve ruse nga shtetet kryesisht përëndimore për shkak të pushtimit të Ukrajinos. Sigurisht që do të vjojmë të furnizojmë e gaz natyror në përputhje me vëllimet dhe qmime e dakorcuara për mes kontratave të më pashme. I vetë ndryshim është se pagesa duhet bërë në rubla ruse. Rusia paralajmëron vendet e NATO-s që të mos dërgojnë misione paqëruese në Ukrainë, pasi një veprim i tillë do të çonte në një përplasje direkte mes dy ushtrive. Deklarata erdhi nga ministri i jashtëm rus Sergei Lavrov në kundërpërgjigje ndaj Polonisë që propozon dërgimin e paqëruesëve për të mbrojtur civilët në Ukrainë. Kolegët tanë polak kërkuan për para samitit të NATO-s që të dërgojnë paqëruesës në Ukrainë. Shpresoj që ata ta kuptojnë se për çfarë po flasin. Kjo do të çojë në përplasje direkte mes Rusisë dhe forcave të armatosura të NATO-s, që të gjithë jo vetëm janë përpjekur ta shmangin, por edhe kanë thënë se nuk duhet të ndodh në parim. Ndërkohë presidenti rus Vladimir Putin njoftoi se ka ndërmend të marrë pjesë në samitin e G20-s, që këtë vit mbahet në Indonezi, ndërsa Shtetet e Bashkuara të Amerikës bashkë me partnerët po shqyrtojnë mundësi në përjashtimit të Rusis nga kjo event i rëndësishëm. Promo, po